Euro. E kam ble i rob në Tajlandë ato. Mos bëj kështu, pse i nat kam që bë kështu. Po e kena Si e ke ble? E kam ble pra si Si e rob. ke ble? Ajo do vi do të ndihmoj me punë të shtëpisë me fëmijën, si e Të ke ble? ndihmoj mua. Ose putalli e ti të pa të kem në njënën të më kafshaj. Po e lej deri të kafshimi. E bëjnë apo sa po këto më rëndësi gjasme, Imagjinohe po me më dash. kafshu në i gotë. Ose më po e, Ej, e, ko të gotë. ran kokë ty. Ta pi dhe këtë herë dhe të flasim. Mos e pi me ex, vetëm Jo, me ex e të bëjmë. bëjmë. Jo, mirë, pa, okej. Avash, avash. Jo me ex. Jo, me ex, më. Je king, normal që është king, mos të jetë ky kush do jetë king. Por nuk duhet jemi bukur, veç duhet jemi zgjutër. Live është më i bukur Kozak, ose keni pa live ju. Edhe sa i bukur jam live, valla, më rëp Edhe gjithë ku e kam çu kështu që e kam pa, që kam qenë me gocë me gjënë, më ka thënë, "E, po Kozaku që e ka kështu ala me çuni Që live." thur? Kështu në internet si i dukesh domethënë. O mandi shia, futja një dy viza, valla, se erdhër. Kështu, viza për në Angli, valla, se do ikim, se është. Do i bëjmë dhe botoxin. Kush është, si e ka emrin e goca që bë botox? Ambra. Po. O Ambra, ç'a bën valla? Kur do O Ambra, për zotin, kur të vit bëj botox sa i here, a kupton se më ke bë herën e parë botox, më vdekshin ra pa ta shku te i shok edhe ngjasha sikur kisha pi mallër. Për zotin. Kur ta bëj Ja do botoxin, bëjmë vetëm ballin. e është më e mira kjo Ambra. Du t'i bëj pak reklam, janë dhe 7000 veta live, jo se ka nevojë Ambra për reklam, po është më e mira në Shqipëri dhe e respektoj shumë se ma ka respektu dhe edhe Denisën shumë atje çdo gjë, a kupton se ka bë sa lek ke bë, si me thënë, servis atje zemër. Shumë. Aq shumë sa. Sa Ambra, I love you Ambra, respekte. Se jo menoni se mi pagu Kozaku gjitha këto, po unë gjitha i bëj me Po, reklam. shoku, kanë asistent, Ja mos rrisni kam nerën kot Kozakut, ju Si po mos doni se këtë s'kam pagu, Kozak. valla, si ma u Qa ke poshtë. pagu ti? Qa kam pagu me tënë atë. Flokët me reklama. Ma ke pi gjakun, Gjërat, vetëm në i makinë, në i gjë kështu, në i flori Po, që më po, nuk në i i ble. flori, po. Se tjera, O zemër, vetëm pushime, vetëm pushime, po të llogaris. Po pse do i pagu ju Jo, jo, në pushime gjo, të? vetëm pushime, po të llogaris me laps e letër, po të bëj vetëm kaq. Në Mykonos, 3 vjet. Llogaritje, sa kena prish vitin e parë? E diti. 10, nga 10 kemi. Nga 10, E kemi 10, kështu 10. si. 3 herë nga 10, edhe humbëm ca lek me hotele që na vodhën e na bën. Nuk e besojnë këto. Më vdek të në arëm kanë vjedh lek të hotelit edhe. Në Booking. S'kam qa me shamër, se do ta kisha sha komplet Booking. A kupton, do, tani sa ti ki Denisa do shaj Vodafonin dhe Onën, do ju shaj si staff, kush Jo punohet. staf, qa pun ka Jo, edhe stafin. stafi. Rregulloni Po, staf, ofertat. tani se Rregulloni shkojnë ofertat. O legenat e Vodafonit dhe Tonit. Rregulloni ofertat a, se na grit alla. Na shit nënën nërbu. Akoma të ngeri me një aty. Po me rëp shi atje më rimeni, jam vdekshin rëp, nuk ma trapi prej 20.000 lek, po mikën zari, se i avion e kam. Mikën zari. Mikën zari nga ata pis, atu vjedh shqiptarët, ju qifsha rëp. Ne se mos shaj më këtu në sy tim tani as ke. A më se i shajt ai herë kështu për qef se super. Po mirë, nuk du të Se janë duke mësu shaj. ata me u sha nga rëp, se kanë problem. A më ke premtu që këtë vit nuk do shash? Jo, në nuk do bëj. 2026 e kam thënë, është ala 2025, -a, kam kohë dhe dy ditë. Kam kohë dhe dy ditë me sha. Pse s'u bëni çuni mirë? Zemër, nuk duhet të bëhem çuni mirë sepse po bëni çuni mirë ke probleme. Duhet të jesh shumë tip. Kupton? Zemër tip bësh edhe duke mos shajt. Hajde. Po, na shajnë denarën, shajnë Po ty na ç'a mos. shajnë, si nuk mos janë shajnë? të na shajt në njëri që është Më shumë të i shaj lartë. ty, a kujta ti se më duroja? Po ato e din që të pika dobët jam unë, e jotja, dhe normal që më më shajnë. Deri para se më më shamu shanin Beien, tani s'shaj më Beien, o do, më kanë sha plakën, plaka ime njeriu më i mirë në planet. Jo se çdo njeri thot për nënën e vet, plakën time edhe. Me shajt plakën time edhe. Ç'a s'kan thënë për plakën time? Pa sha kokën e çunit, e një ton allia si kush është Beia. A kupton? Kështu që e din që pika dobët edhe aty nervozohesh ti, që të më shaj mu, Po? edhe ato vazhdojnë më shajnë mu, që se e din që ti prekesh. Një t'ja fus një dy viza dhe ta jap mendimin. Por që ti nuk duhet të biesh pret, kam thënë, mos u bëj. Po zemër, këta kujtojnë, ej, pash Sa herë Zotin. të kam thënë, mos u Po, shaj, po, mos u ashtu bëj. është. No, po si mund t'i trash asaj? tani- Agjenci, më kam pagu 5000 euro. E kam ble i rob në Tajlandë ato. Mos bëj kështu, pse i nat kam që bë kështu. Po e kena Si e ke ble? E kam ble pra si Si e rob. ke ble? Ajo do vi do të ndihmoj me punë të shtëpisë me fëmijën, si e Të ke ble? ndihmoj mua ajo? Po. Pse? Si pse se është punëtore, ashtu siç punojnë gjithë. E kam ble Në pra. Shqipëri këtu nuk të rri Zem- dadoja 24 Ngjoj, orë, ngjoj, zem- edhe kërkoj nga 1 milion lekë e Zemër, diti se ngjoj, kemi ngjoj pyet. minut, ngjoj. Nga ora 8 e darkës. Deri në orën Orë zemër, në gjej Në se ora 8 të mëngjesit. Ja, unë atë deri e, në darkës, është, e kam të ble, marrin e kam ble për shumë më shumë se sa të Gjë pra merr një gjë. që të rri 24 Dakor, orë. e kam ble dhe Cristiano Ronaldon. A kupton? Ai ajo do jetë si njëri i shtëpisë me ne, do haj buk me ne. Po, zemër, do rri me ne, do dali me ne, Po do normal ta do vi marrim gjithku. plazh. Po normal, Ndonjëherë- Green Coast ajo pa Ndonjëherë kam e majt edhe pjatën, kështu. S'ka në A do mi lesh to Po, jo, ordiner jo, riqe jo. që boti. Po ti dado, për zotin kur të vish keme për zotin do kesh shumë gjëra të mira, shumë surpriza. Keme pa gjëra që si ke pa në herë në jetë. Kozak. Po s'ka pa ajo zemër në Tajland, çka ka parë në Tajland, çka ka me pa? Ja kupton, s'ka pa gjë. Ku s'ka punuar? Imagjino ajo tu ardh. Hong Kong. Me e dit ajo zemër se ku është tu ardh nuk vje fare. Po pse më zemër qa jemi ne që bok shukot gjasme, se këto i marrin seriozisht këto budallënj që të shohin këtu, se 30% janë budallënj këto, i shpikin ca gjona pa lidhje. A zemër, ajo do jetë shumë e kënaqshme, a kupton, do jetë aty te dhoma vet, ka dhomën në aty. Do rri, në herë kur s'kam qa bëj, do vi do bëj një masazh, do ketë pagesë ekstra. Do i them, unë atë këtu, po, na 20 euro. Fërko. Merë për shtëpie, pa jo 500 euro merr në o best korean. Më i forti për makina nga Korea, do të bëj reklame 8000 veta se më ka Që res... makina do marrësh mua? do? Ja, ka me ta marrë i makinë të ky best korean. O ti best korean, më ke respektu, ke 5 vjet, do të bëj reklame 8000 veta, mos ma gjuj as i gift, e meriton reklamën se më ke respektu. Me spondi gjasme. Tani në gjovë dhajnë tat. Tani në gjovë dhajnë tat. Kam i BMW seria 4. M4. Luku. Është Do luk. ta ndrojmë. Është luk. A kupton, nuk është tamam M4. Luk bablok. O, Aldon, sa më ke gjyt, ke gjytën ato lek sot alla. Me rëp shpi 300 euro mi ke gjyt që me mjesë alla. Edhe vllai, e kam këtë seria 4, du me e heq, du me marr A klasa? A klas? Jo, A klas. A klas, A më gë më dha, Jo, të funit më dha, shtoj lek më dha. GLC dua unë. Ore unë, ore, ti e ket, kam falë që tetën më shumë. Që të është servis akoma. Se teta është. Shif qa kena marrë sot? kam dhe i Toyota Yaris. Që teta pa le do Ka Toyota Yaris, e shef Toyota Yaris, po. Kozina Ikën. thyve parketin. A se blejmë parket tjetër. Ka marrë shët Golfin GT, tre të kuqe. ore. GT me tre të kuqe. Pasha kishën e lashit, kam lidh, kam lidh të në autostratën sot e Tegu. Kush ka pa në njoni të Tegu në i Golf të bardh, GT, tu terrorizu autostratën, kam qenë unë. Vetëm tek punë, jo me. Tek puller. Tu vdek tani, tu vdek pastaj. Me nosha vdekjen. Çdo sekond. Tani, Të kam pa, thot njëni, pash zotin am ke parë. Me rëpshi më kanë pa një ca tipa, më njoftën me i Golf të bardh. me Toyota thot kam parë. Me Toyota po, kam qenë me i Toyota Yaris, me rëp shtëpi. I makinë, i barake, o zot i madh, më bëni njëni i goci video. E kam e vërtet. Me rëp shtëpi ishte me babin, i tha qa tu bë mër, unë me Toyota Yaris. Po ti shaje tu bë, valla. Ishte e vogël, s'kisha qa ti thosha, tu më filmu. O babi, o babi, unë me Toyota Yaris. Kozaku. E kisha fru dhe se ndine se kisha fut sa gjona mrapa në bagazh, qia mo. Taksirati. O që loti. Taksirati. Kur lind bebi, rëpte modra, shi ky bebe da, ka me lënë histori da. Dhe 2 muaj. Shi ky bebe. Zemër do bëjmë kalamaj deri në 2030. Zemër, vazhdo. Mund të marrësh dhe në i gru tjetër të bësh kalamaj. Me rëp shpi. Unë e kam mbyll me këtë. Ata marrë dhe i grua Çuna zemër ti kam ti. bo. E forta është kisha dy grarë. Po do në i gjë tjetër. Ja, ja, kam mjaftan në rëp. Mjaftan i gru rëp. Mjaftan Ti ke rëp. një sa për 100. A disa mirë kaloj me Denisën o dak, me rëp shi, vetë që është shumë xheloze, burr, s'le me Kush dale. është xheloze? Le zemër dale burr. Ku do me shku pa mu një? Po më le zemër të shture Po ku do shkosh pa mu? Ti Po, s'le zemër. me shku në vend. Mirë, po le ti se ti je tjetër histori. Po si je ti të dalësh unë prit drejt herë, shtëpi? se nuk shkon ashtu herë. O Zemër, ku do, e di- apo më le e një i dini muj. ju O se zemër, ej, e di çfarë du prej teje, me rëp shtëpi. Sekonda, do më lesh radhë të flasë, s'po Po, më le të po, flas. fol, fol. Që në fillim kur jemi lidh me Kozakun, kemi thënë që në çfarë do lloj vendi të shkojmë do ikim bashkë. Mirë, okej, o zemër, apo më le i muj rëp të motrat shture më rëp. I muj, nuk du më. Po të lash i muaj zemër, s'të marr mo. Si s'merr më më. Po i muj më, i muj beqarti. Po Nuk, si do- nuk du. e nuk që do du bësh më. një muj? Po Po që më do le, bësh? më le. Po që do bësh? Po më le Që ti. po të mungon, që të ka kufizuar ty? Më le Me zemër. pi alkool, pi për qef. O du të shture më një i muje, Po, qa do bësh? Du me dal dursh. Ti e shef si i bërë me punë, me lek, me makinë. O zemër, du me dal dursh. Si du me dal dursh? Du me dal, Qa do Eri, me mu. bë për shembull? Ma ma Ore, thuj pak që një nuk du... rutinë. që Jo, do nuk ta bësh. them. Si nuk ma thu. Nuk ta them. Ti vetëm Ma lej thuj mu. pak rutinën që do Du bësh. t'iki i muj, ç'dukem jashtë Rutinën. shtetit. Po mirë, qa do bësh një muj? Qa do bëj? Ata A, qa do do bëj? zgjohesh mëngjes, qa do bësh? Jo, nuk çohem fare. Kam me qenë i qumë mjes. Nuk kam me Po flej. mirë, qa veç me pije, mu drogu e kështu, që do këtë jetë njerë? A thu vetë s'duhet gjë kjo jetë. E disa moral bo ky, kur është kështu në privat, le qa bo kot. A më zemër, thot qa do e, që do këtë jetë, tu pije, tu bo, tu Zemër, po, dale, zemër, tu jo. bredhe, jemi mirë kështu si jemi, e familjare, me fëmijë, Po, me zemër, di qa të me shtëpi, bëj muj, për me Zot. katandile, e qa bo kozaku kot kështu, se ky është njeriu më i mirë në botë. Me s'njofin, a zemër, i muj, për zotin t'isha beqar, i muj du t'jem beqar, merë apë shpi. Po qa do bësh? Po qa do bëj Pra ata? mësuj qa do bësh edhe, Qa do edhe bëj? mund ndroj Po menjen. qa kam për të bë? Jo, qa kam për të bë? Ma Kam pra me të- ne, kam po, me, qa? kam- qa kam për të bë? Ja, qa do Qa bëj? do bësh ndryshe nga se i të Po po tani? xhiro, kot, i rrot ka. Po xhiro po që ditën, dikush ti ka ndalu xhirot. Jo, jo, xhiro kështu me ika, zemër, me Me bani. nga çmua me bë. Po Jo, që jo, ka po nga- jo, me që ka kacmuar, jo, mungu? s'du me kacmuar, më, ço me kacmuar. Që që nuse je ke O zemër nuk du femra. O zemër nuk du femra. Ore nuk du. 32 vjeç. Ore, e s'jam- ke grun Ore, një 22 minutë, 10 ore, vjet një më të se- Ore vogël. një sekond, tani të flasim. Pa. Të rrim shtrem atë të flasim drejt. Tani unë nuk po them që du femra arti. Unë nuk qa du do femra. ti? Qa do? Por du të shturem. Po ç'a do bësh që do shturesh? Du Se ti bëlli shture. shture, mirë ç'a do shturesh? Por më do shumë, shturem fare me dal dush. Pa ke thënë kam qenë shumë i dalëm dush, tani jam shumë. Por du me dal një i muj dhe me ardh prap. mirë. Jo, zemër. Mirë, do ikësh pa lek. Pa si gjë, domethënë pa Po, pa lek, më vdekshin rob ta si lek, as du as gjë. As rob as du. Me breki. Vetëm diki. Po ç'a do bësh? Po, ç'a do ikësh? bëj? Po kush kush të merr përsipër ty je? Jo, s'ka rëndësi, tani e, kush më përsipër, s'ka rëndësi. Unë du të një i muj, të rri vetë me çuna, s'po them unë me dash me ik me vetë me goca. Ç'a do bësh me çuna? Po, Se ç'a me do çuna bëj? s'rrihet, se mërzitesh me çuna. Jo, nuk Pi, mërzit. Du me dal dush. Bë muhabet. Du me pi dal dy, tre dush. ditë, ç'a Me do dal bësh? nga durt. Me ik nga kontrolli, me dal nga sateliti. Po ku rri ti pa mua? Mos u martoni e Po çuna. ku rri ti pa Ja, mua? s'rrija. Unë nuk rri për kokë familje. Okej, po të lej, po unë e di që ti s'rri pa marr 700 euro në telefon. E çuna, ngjoni këtu, mos u martoni, më rëp shtëpi po u martu të keni belare, më thjekshin rëp. Ai vendoset për emrin e çunit, jo nuk e kemi vendos akoma. Do ve me emrin, do të, a, a, ata them emrin në vesh, afro. Vetëm ma, po ka pi boll ç'a do pi mos është 32 S'kam me pi dy mër mall. kalamaj. Sa kohë kam pa pi mall, pa Po shak. mirë ki pi në rinin tate, ç'a do pish Unë mos kam e pi mall. 32 vjeç. Po s'kam pi më në herë mall. Po kush e di, unë Po ta, unë kam pi mall, unë me e pa mallin, me më nxjerr një sheshte, unë unë e pi, E aq besut. aq debil jam. A kupton, ç'a malli, e ku kam pa në herë mall? Pa ka pak çak pak të lutem. A, ku kam pi Ka në ka herë pun mall? ty çakmakun. Mos e më po tani, a jam princ ajo. A ja, Po ta dhash, zemër strate se ka çakmakun. Unë tule me bark të gojë, tule Jo, me jo, jo, çakmakun. fal, fal, jo, jo, ashtu nuk shkon. Harrova, harrova, harrova që e me barkët. Harro në një fare ky që jam shtatzan. Harroj, rrëpte, harroj, harroj në herë, harroj edhe që jam i Prapë, famshëm. Sa copë ke marrë ashtu? Ka dhe një herë. Si ka dhe një. Ma mos është vodka absolute i teke, si, Absolute, si sa di si pak. të bëha ajo një teke. Për kokë denarës me pi të në komplet fabrikën e absolutit, nuk më gjë gjë. Si ka mundësi kam kaq audiencë pa bë asnjë gjë, më dha, tu bë muhabet pa u digjeneru Se si na njëri. duan njerëzit me Po si ka mundësi kam kaq jam kaq i famshëm pa u digjeneru, më dha. Po njerëzit po fusin gishtin mbythem gojë për me pas tash. Boll që janë këto muhabete ordinere. Jo, jo, thjesht ja. Sa herë duhet me të paralajmëru kozi, do të fus në shkollë. Në shkollë, qa shkollë, riedukimi? Ku ka pill nënë që më rieduko muar? A ka në i bë 52 atyre? S'ka për zotin. Shifi njerëzit do të ketë. Nuk ka. Do t'i shaj. Do shaj pronara e Vodafonit, djerë pronari i Vodafonit, smakari, ish kush je? Ish smakari. Ta që shije. Ta fus plumar. Bjere pak. Ta fus plumar e motra. Kam më kartelat e Shqipërisë. Të marrin telefon atë gangon e Shqipërisë se bëj kryq. E kam një shok, në gjëni shtuar. Si për asaj. Si për asaj do ta hedh. Po si Në gjëni do ta- shtuar. do të vjellësh. E kam kush me vjellër. Në gjëni shtuar, e kam një shok që kisha lashit, kisha lashit e keni ëndër me e pa. Unë e kam shok. Për atë bë me më thonë vdek denarën nëse nuk shpërthejnë tritol. Më vdek çuni. Shpërthejer, do thush ti me këme lan kalamajt. Shajnë sigurumër. Daka Brand. Të ngordhin minjt. Blini te Daka, o çuna do t'i bëj pak reklam Dakas Brand është një nga dyqanet që më ka dhënë 150.000 euro Daka. Duhet me qenë mirënjohës për Dakën, e rujt zoti Dakën. O Daka, ke dhënë 150, duhet me dhënë dhe 150 tjera. Tjera, Coming mbaroi soon. viti. Mbaroi viti. Daka Brand, një nga dyqanet më të forta në Shqipëri, mreti i reklamave. Dhe do jemi shumë shpejt te Daka duke për reklama. Megalux, Daka Brand, të ngordhin minjtë e vegjël. Me Dakën e kam vllajin tim Dakën. Dyqanet që kam bërë reklama. O zemër, duhet me bë dhëmët. Se, a do më lesh? Duhet me bë dhëmët, me rëp A shtëpi. vënd do i be dhe njerë. Si kam bë dhëmët. Rëp të motra kujtojnë këta se si kam bë dhëmët se s'kam lekër. E disa na lusin e, jo dhëmët. O dak dhëmët e mia, dhëmët e mia i bëj kur du. Çfarë do lloj gjëje bën? Viz ty. Për me ikë në Angli me parë herë Londrën që bëhet. Pse e ka që keq? Po t'isha i mirë, s'do isha ky që jam. rëp. Si boj, si i zvoglo këto syt. E disa ndryshe shkozaku në live kështu nga realiteti. Pale si i duket, si qeshin ca kur shohi, pale E, juve, gjoni herë, pritik pak ane. Jo, jo. Juve që më shifni në rrugë dhe qeshni, do t'ju qi motrat. Amë gjutëre, që më shifni në rrugë dhe qeshni, po qa keni e pidha motra, kam dal pa breka. Më Pale shifni, qa breme i kujtoj. jo, jo, në gjoni herë, ju që më shifni në rrugë dhe qeshni, ju qifsha motrat. Ka që ju them, që ta dini, pidhropsha, më shifni mu dhe qeshni, por qa qeshni, Po, je motrë tip shirë. humoristik, ose? Po që marrë se s'jam unë tip humoristik, unë jam kriminal, ju qifsha rëp. Më shifni mu dhe qeshni, a ju qifsha rëp. Edhe janë ca goca, a? Mirë që qeshi, po janë dhe ca Ju goca. qifsha motrat kush më shef e qesh, këtë ju them që ta dini, kur ju shof edhe më shifni e qeshni, them e vete, ju qifsha rëp. A kupton, po s'ja u them dot, s'ja më them dot. Pidh rëpsha. Nuk e ngjoni, thu, jo se se u them. Ja u them, ose ja u qirë, po, kur më shifni e qeshni, o ju qifsha rëp më pjell, u ju qifsha motrat. Po qa kam dal pa breka? Tu qesh, he he he. Por ishte i pjell motre sot tu qesh, s'bëma u me zoti qesh. moll, o zoti moll, o zoti moll. O ja u qifsha rëp më pjell. O, viqa. Mos qeshni kur më shifni ere, rëp shira, se ju shaj nga rëp, ta dini. Qeshni, po qa qeshni, ta dim, okej që qesh, po qa? Daka Brand, o Daku, blini rrobat e Daka, a ma i forti, ma e pak atë xhupin Louis Vuitton ta vesh pak rëp. Prita ma. Zemër, është atje në fund fare. Po çuna jeni 10.000 veta live, ku është? Ta vesh xhupin e Daka Brand, ku është? Te dhoma ime? Te dhoma jote? Po te dhoma tajlandezës. Se e ke bërë muj. Te dhoma në fund, domethënë. Në fund, o Daka, po ta nxjerri xhupin, Daka Brand, një nga dyqanet më të forta në Shqiptari. rëp. Nuk ka dyqan më të fortë se Daka. O Daka, shtu pjet mallër. Ku e xhupi i Dakës? Daku do t'ja reklamojmë xhupin Dakës, është një nga dyqanet më të forta në Shqiptari, Daka Brand. Ka hartu pronari madh Allah. 150.000 euro mi ka dhënë pronari Allah. Me rëp shtëpie. Do të me e falenderu Dakën, që ku e ka xhupin Daka rëp. Shky është xhupi Dakës. Bëj i mirë 200 euro Louis Vuitton. Do të me i bë pak reklam Dakës. Hajde Denis këtu. Hajde më bëjmë pak më. Xhepi, se të shoh xhepi, çe ke pas të mrena që e ke marrë? Kam pas në i cop malli, pa lesha kam pas zurë. Mirë, po do më lirosh pak vendin, se unë ngela në këmbë. Atë ulu shtu, atë ulu shtu. Ulu këtu të karrika tjetër. O çuna, këtë xhupin ma ka dhënë Daka Brand, bëj i mirë 200 euro, është një nga bizneset më të forta në Shqiptari. Daka Brand, o vlla. Nuk dihet, nuk dihet se sa... Shpërndani live-in, a duken arë? Vej pa të syzet. Ku janë? Që janë këto janë të syze? Syzet e mia të qorrit. Me këto shifke nga i viz, dil ka ndyrët. Jo, shef mirë me ata. Se fut kot. Me pash ashtu jerë. Arë, si duken? E, juve që shani me komente, në gjoni këtu, nuk jam të shaj se jam me Do. grun. Jam me grun këtu dhe nuk shaj. Kur t'iki gruja, ju sqaroj. A kupton, mos ikni rrini atyre. Mos pi cigare. Po. Arë, qa bëhet? Si me pas 10.000 veta live pa ba asi gjë, ma. Si Kishte marrë malli për ne, kishim kohë që s'kishim live. Kishim kohë që s'ishim me hyrë. Koza, pse më imiton? Jo, zemër, nuk e imitoj. Si ka mundësi o zemër që nuk më imito dot asnjë mu? Na, çalloj tipi. Po nuk më imitojnë dot. A kupton fjalë? Ore, fjalët e mia i bëjnë, po nuk e imitohem unë, o zemër. A ka, a ka, mua as të portokallia nuk më bëjnë dot. Aq tip jam, as që imitohem. O zot, mashallah, thot njoni, jo, marsh nga ditë e mia, ti o shoku. Do t'i jap 3 ditë, rëp. Do të ushti pak.